Jetën këtu, ne që kemi ngelur e kemi shumë të vështirë, ujë s'kemi, e futim arkuqin në prua, që të mbushim ujë të bëjmë. Ujë, me ujë të projt, marim ka shtri djali një tubë, marim ujë të projt, ata e pimë, atë lajmenët, atë gatojmë. Dredhim strehet e ujë, e shiu, të ruajmë shiun që të mbushim kopat lagë në sy. Pleq të moshuar. S'ka më keq me. Të vuash për një ujësjellës, për ujësjellësi është i berë, të vuash për një kilometër me arkuq, është tmerr. Tmerr. Vetëm ki qenë kësu i Ramu, se atë sa për rrugë, se Rumi i tiku, si halë, si ko, si ko në një s'ka bërë si ko, ka vënë ato një stre referotët shpivet, që mbushën dhe në një në në u, që, që asu që përdo. Shikoj përpjetë në një, po të birë, si, i mbush në një me ujë këto, po sëra, si s'ka mu në një, ja, shikoj këto. Me ujë që mbush i kovat, ja bidoni me ujë, ja këto, ja dhe vaskat ja mbush e marrë, në këte në gjithë të tubën këtu pastaj, kur bje si shumë gjithë. Për ujtë edhe rrugën, në asgjë tjetër, ama.